Dita e fundit e Luiz Elit në shtëpinë Big Brother VIP Albania e ka pritur me trishtim dhe shumë rëzitje, sepse ju mësua me atë shtëpi me fansat që e mbështesin dhe dita ditës, një dita tinis të duke qarë duke gjuar të njëtën muzik që babajt i pëlqente dhe për një qast nuk do që të mbaroj dhe i vjen keq që këti rrugëtimi kaq të bukur në Big Brother VIP Albania po i vjen fundi. Jo vetëm për Luiz Elin është një trishtim, por për të gjithë fansat e ti në mbar botën, sepse të gjithë janë mësuar të shojnë Luizin 24 orë në 24, dhe kjo gjë i ka bërë ata të mësohen dhe ta kenë atë pjesë të pandashme të smartphone-it, të televizorit apo çdo gjë tjetër. Prandaj, të gjithëve do t'i mungoj. Jo vetëm Luizi ajo shtëpi, por edhe të gjithë shqiptarëve Luizi. Kjo është pak por e sigurt. Prandaj, të shpresojmë që kjo natë e sotme të shpërblehet për Luizin me një fitore.